rrezikshme apo më të nxehta të COVID-19, të paktën në këtë javë e cila është duke u mbyllur. Plot 33 persona, mjek, infermiera apo edhe pacientë të tyre rezultuan pozitiv me COVID-19. Për këtë arsye në fakt po diskutohet dhe pritet që pikërisht ky pavion të mbyllet për rreth një javë në mënyrë që të bëhet e mundur edhe dezinfektimi i plot apo si të thuash edhe shkëputja e vargut të infektimit të COVID-19 pikërisht në këtë pavion mes mjekve, infermierve apo edhe pacientëve të tyre. Mësohet në fakt se edhe pak pacientë të cilët kanë mbetur në këto ambiente do të bëhet tamponi për COVID-19 dhe në rast se do të rezultojnë pozitiv në varësi edhe të simptomave të tyre do të dërgohen ose në spitalin infektiv ose në pavionet të tjera për të vazhduar të marrin shërbimin e nevojshëm mjekësor. Në fakt duhet theksuar se rikthimi i COVID-19 në vendin ton nuk po prek vetëm qytetarët në mas, por duket që është shtrirë në një mas të gjerë edhe në spitale apo qendra shëndetësore. Ditën e djeshme ne raportuam 2 mjek në qendrën shëndetësore numër 9 në kryeqytet, të cilët rezultuan pozitiv me koronavirus, por ndërkohë në fakt koronavirusi është rikthyer edhe në qarkun e Elbasanit, që nga shpërthimi i pandemisë deri në ditën e sotme në Librazh nuk ka patur asnjë rast me koronavirus. Ditën e djeshme në fakt është shënuar i pari në Librazh me koronavirus. Mësohet në fakt se personi i cili ka rezultuar pozitiv ka patur kontakte me një person i cili ishte i shtruar në spitalin e sanatoriumit në kryeqytet. Por gjithsesi do të priten të dhënat dhe përditësimi i Ministrisë së Shëndetësisë në lidhje me rastin e Librazhit apo edhe me të gjitha zonat e tjera të Shqipërisë për të parë se si do të jetë situata e COVID-19 në 24 orët e fundit në vendin tonë. E qartë, Angela, do doja të dija në lidhje me 33 mjekët, infermierë dhe pacientët të cilët kanë rezultuar pozitiv. Çfarë ka ndodhur me ta? Janë karantinuar në banesat e tyre apo në hotelet të posaçme? Në fakt, fatmirësisht, siç e shpjegojnë edhe ekspertët, virusi ditët e fundit, pavarësisht se është në një numër të lartë me të prekur, ka patur një intensitet të ulët, pra agresiviteti i virusit ka qenë i ulët dhe nuk ka patur dëmtime të personave të cilët kanë rezultuar pozitiv me këtë virus. Mësohet në fakt se nga analizat dhe nga ato që kanë parë në skanerat e pacientëve të cilët rezultuan pozitiv me këtë virus, fatmirësisht nuk ka patur dëmtime të mushkrive. Në fakt, më përpara ka qenë një situatë e vazhdueshme dhe thuajse e ngjashme me të gjithë pacientët, por me rastet e fundit nuk ka ndodhur kështu. Për këtë arsye, duke qenë se agresiviteti i COVID-19 ka rënë ndjeshëm, edhe kjo ka bërë që në fakt në spitalin infektiv të ketë shumë pak të shtruar krahasuar me numrin e të prekurve. Nga mjekët dhe infermierët të cilët rezultuan pozitiv, vetëm një infermiere u shtrua në ambientet e spitalit COVID-1, ndërsa pjesa tjetër u dërgua në shtëpi në vetë karantinim për gati 14 ditë apo ndoshta edhe më shumë në rast se virusi do të vazhdojë dhe do të shfaqë shenja dhe do të jetë aktiv tek këta persona. Por duhet të në fakt se pavarësisht numrit të lartë të prekurve, krahasuar edhe me numrin e të shëruarve, duhet të themi se në vendin ton ky raport paraqitet pozitiv. Pra kemi thuajse çdo ditë më shumë të shëruar se sa të prekur. E qartë, Angela, do doja të dija se si janë evidentuar këto raste në spitalin e QSU-të. Pra, janë ribërë dhe njëherë tamponët për personelin mjekësor? Në fakt, pas rastit të parë që u konfirmua një infermiere me COVID-19 në vendin në QSU-të, në fakt, janë bërë tamponët dhe hetimi epidemiologjik me të gjitha kontaktet që ka patur infermiera e cila rezultoi pozitive. Mësohet se kjo infermiere është infektuar jashtë ambienteve të spitalit, por nga kontaktet që ka patur në ambientet e QSU-tës është përhapur virusi në masë, jo vetëm tek kolegët e saj, por edhe tek pacientët. Por mësohet në fakt të paktën ditën e djeshme, fatmirësisht Ministria e Shëndetësisë njoftoi se nga tamponët, 75 tampon që ishte bërë për stafin mjekësor, pra që nga momenti i parë që u rishfaqën rastet e të prekurve në QSU-të, janë bërë tampone në mënyrë të vazhdueshme sipas edhe hetimit epidemiologjik. Në 75 tamponët të kryer ditën e djeshme, fatmirësisht nuk rezultoi asnjë pozitiv me COVID-19 dhe kjo ka bërë në fakt që të mendohet apo të shihet se zinxhiri i
infeksionit në QSUT është ndërprerë. Përgjithsesi, në fakt do pritet edhe përditësimi i ditës së sotme për të parë se si do të jetë situata e COVID-19. E qartë, Angela, unë të falenderoj për këtë raportim të drejt për drejt dhe informacionet që përcollën në studio. Do vijmë me të tjera zhvillime. Ministria e Shëndetësisë bëri publik fazën e dytë të rihapjes në vend, ku theksoi se nga data 1 qershor do të hapen çerdhet, kopshtet dhe plazhet, ndërsa transporti publik do të mbetet pothuajse i bllokuar. Plazhet e hoteleve hapen nga e hëna, ndërkohë që plazhet publike do të presin qytetarët nga data 6 qershor, por me protokolle të posaçme kundër përhapjes së koronavirusit. Ministra e Shëndetësisë ka firmosur urdhërin e fazës së dytë të rihapjes nga masat ndaj koronavirusit, pavarësisht të rasteve të reja të regjistruara javën e fundit. Mes bizneseve që do të rifillojnë punën nga 1 qershori janë edhe palestrat, kopshtet e çerdhet, ndërsa qytetarët lejojnë në plazhet publike që nga data 6 qershor me masa higjienike anti-COVID-19. Do të hapen gjithashtu çerdhet dhe kopshtet, publike dhe jo publike, plazhet do të jenë të hapura, në masa sigurie. Do të lejohen nga data 1 qershor kampionatet sportive, pa praninë e publikut, do të hapen parqet, qendrat e formimit arsimor, kulturor, qendrat e internetit, si dhe palestrat në rregulla strikte të sigurisë. Ufiri toksor hapet nga e hëna, por ende nuk është përcaktuar se kur do të rikthehet transporti publik. Në fuqi do të qëndrojë dhe për këtë javë ndalimi lëvizjes nga zonat e gjelbra në ato të Kuqit dhe Anasjelltës. Të lejohet lëvizja e qytetarëve dhe automjeteve në të gjithë territorin e vendit pa asnjë kufizim. Po punohet me Ministrinë e Infrastrukturës dhe Transporteve për një plan të transportit publik të sigurt, i cili do të jetë gati në një kohë sa më të shpejtë. Në kuadër të fazës së dytë të hapjes së Shqipërisë, karantinimi i qytetarëve që vinë në vendin tonë nuk do të jetë i detyrueshëm. Do të hapen kufi toksor duke hequr karantinimin 2 javor. Masa e vendosjes së karantinës 2 javore do të mbetet në fuqi në raste të veçanta me urdhër të autoriteteve shëndetësore. Vigilance, distancim fizik dhe higjen personale janë masat më të rëndësishme që Ministria e Shëndetësisë kërkoi të zbatohen nga të gjithë qytetarët, ndërsa theksoi se do të vijojnë të jenë të ndaluara aktivitetet me grumbullime, si ngjarjet sportive, ato kulturore apo tubimet. Komisioni i Venecias ka dhënë konkluzionin në lidhje me emrimet e reja në gjykatën kushtetuese, duke kërkuar dialog dhe marrëveshje mes parlamentit dhe presidentit. Po kështu, ky organizëm rekomandon edhe shpejtimin e vettingut për kandidatët të cilët presin emrimet në gjykat, ndërsa thekson se parlamenti shqyrton listat e kandidatëve pasi presidenti ka zgjedhur kandidatët. Në rast se kreu i shtetit nuk i zgjedh, atëherë sipas Venecias parlamenti duhet të presë 30 ditë. Komisioni i Venecias i ka dërguar parlamentit dhe presidentit Republikës konkluzionet paraprake në lidhje me mosmarrveshjen për emrimin e anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Në një raport prej 22 faqesh, politika shqiptare kritikohet për mungesën e konsensusit për zgjedhjen e anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Megjithatë, Komisioni i Venecias rekomandon së pari proces të shpejtë vettingu për kandidatët e propozuar për të plotësuar vendet vakante, ndërsa Komisioni i Venecias kërkon që për këtë çështje të shprehet edhe gjykata kushtetuese e Shqipërisë, sapo ajo të jetë funksionale, sugjeron që Këshilli i Emërimeve në Drejtësi t'i dërgojë listat kuvendit me një herë pasi presidentit ketë bërë emërimin që i takon, dhe nëse nuk e bën këtë pa ndonjë arsyetim, atëherë KED-ja mund t'ia dërgojë listën kuvendit pas 30 ditësh. Duket se në këtë mënyrë në detyrë do të qëndrojë Marsida Xhaferllari, e zgjedhur nga presidenti dhe jo Arta Vorpsi, por do të jenë sërish palët në Shqipëri që do t'i japin edhe sqarimin e plot për draftin. Kjo ndodh pasi listat përbëhen nga të njëjtët kandidat dhe zgjedhja e tyre duhet të bëhet në të njëjtën kohë. Gjithashtu Këshilli i Emërimeve në Drejtësi duhet të ndryshojë rregulloren në mënyrë që avokati i popullit të ushtrojë të drejtën kushtetuese për të marrë pjesë si vëzhgues në mbledhje, në mënyrë që të shtohet transparenca dhe rritet besimi i publikut. Drafti thekson se kriza e rëndë kushtetuese në Shqipëri është shkaktuar nga disa faktorë. Më i rëndësishmi ndër ta është vettingu dhe mos funksionimi për një kohë të gjatë i gjykatës së lartë dhe asaj kushtetuese. Gjithashtu procesi i shkarkimit ndaj presidentit Meta ka thelluar më tej ndarjen mes palëve. Pas publikimit të komenteve të Komisionit të Venecias në lidhje me çështjen e emrimeve të kushtetueses, ka reaguar këshilltari për mediat i presidentit të Republikës.
Teti Blushi shkrua në rrjetet sociale se presidenti i Republikës Ilir Meta, siç rikonfirmoi qartë sot, ka zbatuar vetëm kushtetutën që ka shkruar Venecia me dorën e saj për gjykatën kushtetuese në vitin 2016. Këshilltari i Kreut të Shtetit thekson se institucioni i presidentit as nuk rrjedh raporte konfidenciale dhe as i komenton ato, ndërsa komentet finale për Venecian do t'i bëj publike përpara opinionit final në mënyrë më transparente. Blushi fton edhe aktorët të tjerë t'i bëjnë publike arsyetimet e tyre politike të cilat i cilëson të mira. Drejtori i Policisë së Shtetit Ardi Veliu ka nxjerrë një video të familjes së 15 vjeçarit Sarandi Çobo në përgjigje të kritikave për dhunimin e adoleshentit nga uniformat blu. Duke ju referuar pamjeve të nënës së 15 vjeçarit me pistolet në dorë, Veliu ngriti dyshimet mbi edukimin e djalit si dhe mosbindjen ndaj policisë. Drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit Ardi Veliu ka dalë në mbrojtje policëve që dhunuan 15 vjeçarin Sandri Çobo 2 javë më parë në zonën e liçenit. Veliu në Komisionin e Sigurisë publikoi një video të mamasë së djalit, e cila sipas tij ka një pistolet në dorë, duke ngritur dyshime edhe mbi edukimin familjar të 15 vjeçarit. Më lejoni do të shfaq një video të mamasë së saj, se kush është mamaja e saj dhe të besoni se nga çfarë familje vjen ky fëmija, dhe pastaj të gjykoni vetë. Jo është mamaja e djalit me pistolet në dorë. Kreu i policisë për skenën e ngjarjes ka fajsuar reagimin e adoleshentit në raport me sjelljen e efektivëve të policisë. Unë jo se dua të marr në mbrojtje punojësit e policisë në një moment caktuar kanë një kapërcim të kompetencës. Video e publikuar nga Veliu ka shkaktuar debatet në rrjetet sociale, ku shumë prej qytetarëve e konsiderojnë si një veprim jo të duhur për një drejtor policie. Në postime dhe komente, qytetarët kërkojnë dorëheqjen e drejtorit të përgjithshëm të policisë. Madje në disa prej reagimeve ngrihen edhe pretendime se video është realizuar gjatë xhirimeve të një filmi shqiptar. Kryepolici u pyet në komision edhe për dhunën e policisë gjatë shembjes së teatrit dhe në protestat që u zhvilluan më pas, por tha se uniformat blu kanë kryer detyrën në përputhje me ligjin. Në film nuk është goditur, thjesht është prangosur. Kështu që policia veç se ka bërë detyrën, ka përmbushur misionin e saj, nuk ka bërë asgjë tjetër. Drejtori Veliu raportoi pranë Komisionit të Sigurisë Kombëtare për përballjen e policisë gjatë situatës së Covid-19 dhe situatës së kriminalitetit për vitin 2019. Partia Demokratike ka kërkuar shkarkimin nga detyrat të drejtorit të policisë Ardi Veliu. Shkak është bërë paraqitje një skene filmi në parlament ku kreu i rendit tentoi të sfumonte reagimin për goditjen e një 15 vjeçari, i cili 2 javë më parë u godit nga forcat blu. Kjo është mamaja e djalit me pistolet në dorë. Opozita thekson se policia e shtetit po justifikohet me argumentin e vettingut për të zvarritur hetimin e ngjarjes dhe zbardhjen e së vërtetës. Me këtë argument, kreu i policisë së shtetit Ardi Veliu kërkoi t'i kundërvihej pretendimeve për dhunë 2 javë më parë ndaj 15 vjeçarit. Për Partinë Demokratike kjo është një tjetër shkelje pasi kryepolici ka shprehur paragjykime. Ardi Veliu, me zë dhe figurë, ka dhunuar sot për herë të dytë viktimën e policisë, duke përgojuar dhe sajuar të pavërteta kundër nënës së djalit të rrahur barbarisht. Madje nga silia e Partisë Demokratike Oriola Pampuri theksoi se video që publikoi Veliu është pjesë e një filmi ku ka luajtur nëna e djalit. Edhe sikur të mos e dinin se video që tregoi Ardi Veliu është sken nga një shesh xhirimi i një filmi të njohur ku nëna e 15 vjeçarit ka marrë pjesë, është e neveritshme të shohësh se si burra e gra deputete heshtin përpara një akti kaq të rëndë. Pampuri kërkoi shkarkimin nga detyrat të Veliu duke akuzuar edhe për dhunë në protestën e teatrit. Ardi Veliu duhet të shkarkohet sot. Ky është i njëjti person që drejtoi dhunën kundër opozitës gjatë protestave qytetare, që urdhëroi hyrjen e policisë në teatr me automatik dhe dhunoi gra, vajza, të rinj dhe opozitën. I menjëhershëm ka qenë reagimi i Veliut, i cili ka theksuar se punonjësi që shkaktoi dhunën është pezulluar, madje ai nënvizoi se gjithçka ka dalë nga konteksti dhe se po ushtrohet presion i padrejtë ndaj policisë.
Në ditën e dytë, mazhoranca dhe opozita nuk arritën të gjejnë konsensus as për përdorimin e teknologjisë në zgjedhje dhe as për reformimin e drejtësisë. Në Tryezë tashmë është hedhur edhe ndryshimi i sistemit zgjedhor, por nëse do të pranohen në listat e hapura, Partia Socialiste ruan të drejtën që të jap propozimet e saj shtesë. As Tryeza e Këshillit Politik dhe as takimet e veçuara në pushimin e drekës nuk arritin të prodhonin konsensusin për reformën zgjedhore. Partia Socialiste dhe Partia Demokratike nuk lëshojnë pej për teknologji në zgjedhje, duke e vështirësuar punën për të arritur një marrëveshje politike, edhe pse ka nisur numërimi i mbrapsht i cili përfundon në datën 31 maj. Identifikim biometrik, votim dhe numërim në të gjitha qendrat e votimit në zgjedhjet e ardhshme. Nëse nuk bëhet ajo që sugjerojmë ne, sigurisht që procesi zgjedhor është i manipuluar. Asnjë ngjarje politike sigurt nuk mund t'i lihet në dorë një teknologji që se ke në dorë ti. Sa ato pasaj teknologjia ka dështimet e veta, mund bëhet, mund mos bëhet. Për më shumë se 3 orë, aktorët politik dhe ekspertët e kësaj tryeze nuk kanë arritur të gjejnë dakordsinë as për administratën zgjedhore. Komisionerët zgjidhen në mënyrë rastësore, nuk caktohen nga partitë politike. Përpos kësaj kemi ofruar garanci ekstra. Kush është garancia ekstra? Që dhe partitë të kenë përfaqësues politik, po jo vendimarrës. E di kush do ishte më ndesh në kohë publike. Ne jemi për skemën aktuale, pavarësisht çfarë thotë deri. Le ta thon këtë. Po e than këtë, është tjetër gjë pastaj. Propozimi më i ri i opozitës së bashkuar për shkrirjen e kolegjit zgjedhor dhe futjen e gjykatës kushtetuese për ankimime zgjedhore tashmë është në dorën e ekspertëve. Gjykata kushtetuese trupa e cila do të shqyrtonte shkeljen e të drejtave kushtetuese të zgjedhësve dhe të kandidatëve në zgjedhje. Kur ka mbetur edhe pa kohë dispozicion të Këshillit Politik, opozita e bashkuar fut në lojë edhe ndryshimin e sistemit, ndërsa Partia Socialiste si as nën mëng për këtë çështje ka heqjen e koalicioneve në zgjedhje. Mendoj që dhe zoti Basha dhe përfaqësues tjerë të opozitës janë shprehur që janë për ndryshimin e sistemit. Nëse ka kërkesë nga të gjitha partitë, përfshirë partitë kryesore, për trajtimin e sistemit zgjedhor, ne jemi të hapur, por do shprehemi të fundit. Por a do ta ndihmonte këtë reformë takimi Rama Basha? Ku ka më mirë se liderët politik të këtij vendi të ulen në një tryezë dhe të bashkëbisedojnë se si do zgjidhin problemet edhe më të mëdha. Partia Demokratike dhe Partia Socialiste kanë marrë kohë për reflektim, ndërsa Rudina Edari tregon se kur do të ketë tym të bardhë nga kjo tryezë. Tymi i bardhë do dalë vetëm kur të ketë ndryshim sistemi. Ndërsa Këshilli Politik i vijon punën për reformën zgjedhore, kreu shtetit Ilir Meta nga presidenca deklaroi se mezi pret të firmos një ligj me konsensus. Presidenti tha se do të firmos për të zhvilluar zgjedhjet parlamentare në datën më të afërt që do të përcaktoj kodi zgjedhor. Madje duke shpresuar se palët do gjejnë konsensus për reformën elektorale, ndërsa kreu shtetit premton se do të firmos menjëherë edhe propozimet. Antarët e Këshillit Politik prej 2 ditësh u ngujuan në ambientet e Pallatit të Kongreseve në tentativën për të gjetur konsensusin për reformën zgjedhore. Ende pa u mbyllur diskutimi i dytë, Presidenti i Republikës Ilir Meta në një konferencë për mediat deklaroi se do të firmos datën më të afërt për zhvillimin e votimeve. Aktorët politik kanë rënë dakord që zgjedhjet të mbahen në 2 periudha, nga data 15 prill deri në 15 maj, ose gjatë vjeshtës nga 15 tetori deri në 15 nëntor. Por nëse do të ketë dhe riformatim të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve apo depolitizim të komisionerëve, shanset që dekreti të jetë në vjesht minimizohet, duke lënë kështu datën 18 prill të vitit 2021 si mundësia më e afërt. Kreu i shtetit tha se këtë vendim do ta marrë pa konsultime formale me partitë politike. Në momentin që do të kem hapësirën kushtetuese ligjore, do të shpall ditën e ardhshme të zgjedhjeve të përgjithshme në Shqipëri, sepse jam i sigurt që të gjithë mezi presin një parlament të ri, plotësisht legjitim, kush do të hyjë në zgjedhje, kush do të ikë nga zgjedhjet. Presidenti shpreh besimin se palët do ta gjejnë kompromisin. Mezi po pres të dorëtorka si gjithë të ju këtë konsensus. Dhe kudo që të jem në Shqipëri, do të kthej menjëherë këtu që ta firmos menjëherë konsensusin e tyre dhe të lajmërojmë gjithë botën. Por në rast se Këshilli Politik nuk do të arrijë konsensusin, atëherë kreu i shtetit do të vënë në zbatim mekanizmat që i lejon kushtetuta. Mundësia ime është ta kthej një herë për reflektim, për çdo rast dhe kaq. Pastaj se si veprojnë është në varësi të aktorëve të tjerë, nuk është në varësinë time. Presidenti u kujtoi palëve rëndësinë e miratimit me konsensus të reformës zgjedhore, duke përmendur nevojën për integrim në Bashkimin Evropian. Ai theksoi se përpjekjet e tij të mëparshme u minuan, ndaj dhe vëmendja tani më nuk do të jetë tek Tirana politike,
por tek qytetarët. Formimi nën koalicioneve brenda koalicioneve vion të mbetet në vëmendjen e alatëve të Partisë Demokratike, të cilët kanë mbetur dhe kanë ende shpresa se ky propozim do të shkojë në tryezën e Këshillit Politik. Pas takimit me Lulzim Bashën, kryetari i Partisë Republikane Fatmir Mediu tha se opozita vion të mbetet të unifikuar në qëndrime, ndërsa theksoi se opozita e bashkuar është pro ndryshimit të sistemit zgjedhor. Aleatët e demokratëve nuk i kanë shuar shpresa tek opozita se do të mbrojë dhe do të çojë në tryezën e reformës zgjedhore propozimin e bërë publik për nën koalicione brenda koalicioneve. Pas një takimi të aleatëve me Lulzim Bashën, kryetari i Partisë Republikane Fatmir Mediu tha se ata janë të koordinuar dhe të unifikuar në qëndrime. Dhe kemi rënë dakord në parim, edhe me zotin Basha dhe me përfaqësuesit e tjerë, do të shtrohet në tryezën e reformës zgjedhore, po e përsëris edhe një herë nuk ka të bëjë me interes specifik të partive të vogla të quajtura të koalicionit, ka të bëjë me interes specifik që ka të bëjë me ndarjen e mandateve sipas votave që japin qytetarët shqiptar dhe krijimin e një marrëdhënie më të drejtë brenda koalicionit që kanë shansin si të majtë djathtë për të organizuar. Mediu tha se opozita e bashkuar përfshirë Partinë Demokratike është pro ndryshimit të sistemit. Ai që se do, tha ai, është Rama. Mendoj që dhe zoti Basha dhe përfaqësues tjerë të opozitës janë shprehur që janë për ndryshimin e sistemit, për fatin e keq kemi një reagim negativ nga ana e Partisë Socialiste që duhet të ruaj jo vetëm sistemin, por dhe këtë situatë papranueshme ku nuk i jepet mundësia shqiptarëve që të votojnë si qytetarë që kanë të drejtën për të votuar dhe të vendosin kush është e ardhmja e tyre. Kryetari i Partisë Republikane tha se vullneti i qeverisë është për të manipuluar zgjedhjet, ndërsa si provë solli në vëmendje refuzimin e propozimit për qeveri tranzitore. Sytë e shqiptarëve dhe ndërkombëtarëve këto ditë janë nga tryeza e Këshillit Politik që pritet të miratojë reformën e shumë pritur zgjedhore. Ambasadori italian në vendin tonë tha se ajo duhet të jetë e gjithëpranuar edhe brenda afateve. Reforma zgjedhore është një prej kushteve të integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian ndaj ndërkombëtarët në Tiranë, po i ndjekin zhvillimet orpasore me vëmendje maksimale. Ambasadori italian Fabrizio Bucci nga Vlora tha se ata presin brenda afatit të përcaktuar një reformë të gjithëpranuar. È una riforma molto importante. Ne jemi duke ndjekur me vëmendje situatën, kemi parë progres të rëndësishëm, por do të ketë takime të tjera dhe shpresojmë që brenda datës 31 maj të lindë një marrëveshje dhe të kemi dakordsinë mes të gjitha palëve. Reforma është e rëndësishme pasi stabilizon rregullat e lojës dhe se si do të zhvillohen zgjedhjet e ardhshme, pas një viti apo kurdo që të mbahen. Një reformë ka që rëndësishme duhet miratohet nga të gjithë. Shembja e teatrit kombëtar mbetet temë e nxehtë e debatit. Ambasadori italian thotë se të huajve nuk u takon të ndërhyjnë në një çështje që sipas tij u politizua, por nga ana tjetër theksoi se për vendime të tilla duhet të ketë dialog të mirëfillt. Il dibattito sul teatro è un dibattito. Për ne mbrojtja e trashëgimisë historike, kulturore dhe arkeologjike është thelbësore. Debati për teatrin kombëtar ka disa vite që zhvillohet, por është politizuar. Ishte shndruar në një terren përplasjesh mes opozitës dhe qeverisë. Dhe këto polarizime politike nuk ndihmojnë në një dialog për një temë kaq të rëndësishme. Por besoj se nuk i përket një qeverie të huaj të ndërhyjë se çfarë duhet shembur e çfarë duhet ruajtur. E rëndësishme është që kur vendimet të merren, të ketë dialog të mirëfillt dhe të frytshëm mes palëve. Në vizitën e parë në Vlorë, ambasadori italian foli edhe për bashkëpunimin ekonomik mes dy vendeve. Punonjësit e një fasonerie në Vlorë dolën në protest pasi u ishte refuzuar paga e luftës, por para drejtorisë së tatimeve mësuan për një vendim të ri të qeverisë, e cila kishte ndryshuar datat kur llogaritë ishin mbyllur të këtyre përfituesve. Pasi u erdhi përgjigje mohuese, këta punonjës të një biznesi fason në Vlorë dolën në protest për pagat e luftës. Me pankarta në duar dhe duke neglizhuar protokollet kundër koronavirusit u ankuan se janë 144 punëtor që u është mohuar mbështetja e qeverisë. U quan listat, atje të gjitha djena kanë refuzuar pagën e luftës. Duam arsyen përse na i refuzuam këtë të drejtën tonë. Ne na thanë nuk e përfiton, dhe për këtë ligj që u voi dyti nuk e përfitoni. Ne kërkojmë të drejtën tonë. Duam lekët tona, duam gjakun e fëmijëve tanë, sepse ne kemi vënë fëmijët tanë në rrezik. Por teksa protestonin, ata nuk e dinin se kishte dalë një tjetër vendim i Këshillit të Ministrave, mbi bazën e të cilit edhe ata përfitonin pagën e luftës. Lajmin u dha drejtori i tatimeve. Ata që janë larguar nga puna
nga 1 marsi deri në 17 maj në subjekte të mbyllur apo të hapur do klasifikohen si përfitues. Procesi do jetë i gjithë i automatik. Problematik të ngjashme kanë punonjësit e shumë fasonerive në vend, punëdhënësit e të cilëve duhet të shohin nëse janë përfitues dhe të bëjnë aplikimet brenda 5 qershorit. Kaq edhe për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë miru takofshim.